Luan, unë e bona, kur në bjamre në kovjolësa. Vashdo. Por kë e ke pas? Për mamin. A kam të drejtë të them një historinë në lidhje me këtë këngë? Doli kjo kënga. Edhe unë atë isha në atë fazën që se tani jam plaka, kupto? S'ma varë më njëri. Edhe që nëzika. Edhe thashtë, okej, pas kanë bë një dedikim, po nga që kënga ishte pak dërtin dhe fjalet e tjera, guxova që të pyesja, po kush është CEO këtu? Kë mund të marrë telefon të them që është këngë që më keni dedikuar? Edhe i bi telefonit të Getit. E marrën edhe i shkruaj, më falë, këtë këngën e keni bërë për mua, duhet afshinë, a nuk e di, për çfarë e keni bërë këtë? Geti më shpjegon që... Jo, jo, tashi, jo e keni bërë, më ke pyetë Onati për çfarë e ka bërë këngën. Po pra po, kam... Se kësha bërë unë këngën. Po ty të kontaktova. Po, po s'më thytë pse e keni bërë. Ti duesh me mëzirë. E manë. Unë maj menë që unë kontaktova ty. Ne e ta tregoj si pas versionit ti. E manë me ti. Unë maj menë që unë kontaktova ty. Dhe pasaj ti, mas kësaj pisete që ne bëmë, pëthem falë, o godë, se da është mjëpë numër në Marinës. Dhe aty një të kontakti i parë, i jote me Marinën. Na, një shpa, unë e ti. Martesa, juaj është falë meje. E une? Jo, jo. E une kumeta. Pre, në Marinës. Ka krau Marinës, për ka krau kështë. Pre. Nuk është e vërtet. Më bërë një dhuratën. Nuk është e vërtet që unë jam kërku numër e Marinës Luanës. Kjo së është e vërtet. Po, ma ke kërkuar. Jo, që ta themë si ka qenën. Unë, të këmë thëmë bëjt falja Marinës, dhe ti ma ke dërgu numër dhe ke thëmë bëjt falja vetë. Po. Ua! Qikën e keqe e thiri riri ka një herë të unë për lunë ka një vishë për mundë të shumë të kustaja që tjetë ka shumë të shumë këtë rast për bjenë që unë kom me rita ma shumë unë dhe unë atë presim një dhurat të rëndësishme mirë, falim derit.